do të transmetojmë një kronikë që që personazh ka Teuta Bicaj, një grua e dashur, një grua e cila për profesion ka stomatologjin, mirë po natyrën e ka pjesë të jetës. Pra është bjeshkatarja Teuta Bicaj, ku ne sjellim rrëfimin e saj, e më pas rikthehemi sërish në studio, sigurisht për t'u përshëndetur. Teuta Bicaj, një grua dashur, e përkushtuar ndaj profesionit të saj prej stomatologeje, mirë po e përkushtuar edhe ndaj familjes dhe natyrës. Të kalosh ditën me Teuta Bicaj, vërtet është gjë e mrekullueshme. Unë ashtu ndjeva, besoj që edhe ju do të ndiheni ashtu, me rrëfimin e saj. Doktore, është gjithmonë e nisë ditën kështu? Fatkeqësisht jo gjithmonë, po ditëve të punës, zakonisht, zgjimi është qysh në 6:30, përgatitja për punë, orari punës 7-3, masanej orari me punë me pacienta privat është pas dite prej orës 4. Shpesher e shfrytëzoj kohën që nëse s'kam pacient, nuk dal fare në klinikë, edhe shfrytëzoj kohën me dalë ndoshta natyrë. Po jam e angazhume edhe me mësim në Universitetin AB, kështu që kur kam mësim atje, kur kam orë, duhet t'i mbaj edhe orë të mësimit atje, masane i merë kohë edhe përgatitja për ligjërata, kështu që ajo dita i me punës fillon 7 mëngjes, po përfundon ndoshta ndonjëherë 12 mbrëmjes. Je edhe stomatologe edhe bjeshkatare, cilën nga këto dy punë e bën më me dashuri? Gjithsesi, natyra, profesioni si cili e kanë vendin e vetë, po natyra në një farë mënyre të qlodhë, gjithat lodhjen që e merë gjatë javës me punë me student, me pacient, me obligime tjera, natyrë kur deli harën gjitha, mbushësh energji për javën vijuse. E ju jeni edhe pjesë e Federatës së Bjeshkatarëve të Kosovës? Me aktivitetin bjeshkatarë, kom fillu të merëm qysh para 13 vite gati po bëhen, edhe me qenë se gjinia femnore atëherë paka shumë ka mungu, jam inkuadru edhe në këto vendet udhëhecëse që merren me organizim të aktiviteteve. Jam antare, po edhe nën kryetare Shoqërisë Bjeshkatare Alpiniste Prishtina, e një kursisht edhe nën kryetare e Federatës Bjeshkatare Alpiniste të Kosovës, e cila ngërthen vete shoqëri, shoqata, klube prej gjithë Kosovës. Po dashuria për natyrën nuk lindë me njëherë, ajo t'i rritësh me a dashuri 2009-ën, so, po, kur gjatecjes në Gërmi e kom pa një shpalje të ngjitu në një dru, ku përshkruhej që aktiviteti i radhës është në fshatin Vrell edhe në bjeshkët e Istogut. Edhe unë u entuziazmova aqë shumë, se unë jam e lindë në Vrell, edhe me njerë e kom marrë atë numër telefonit edhe jam lajmru, pa e njoftë kërkon atë klub, po prej atërshit kur nuk jam dama prej asaj shëshnije, masa ne jam inkuadru edhe në udhëheqësi, se në udhëheqësi na mire me organizimet gjitha këtyne daljeve, aktiviteteve, i kem klan programet vjetore, gjitha ato, kështu që tash mu ka bo një farë mënyre pjese pandashme edhe e jetës teme. Teuta, na tregove se cila ka qenë ecja jote e parë, por cila do tjetë e radhës? Është ecja në Oshlak, Maja Oshlakut, shkohet me Shoqërinë Bjeshkatare Alpiniste Prishtina. Teuta, shkon dyherë në të njëjtën bjeshk, në të njëjtën maje? Po, për shkakun me thethin ka ndodhë jo dyherë, po 6 herë. Via Dinarika është një pjesë e një vije, një shtegu, i cili fillon në Sloveni e përfundon në Shqipni. E segmentin për Kosovë e kemi menaxhu si federat, edhe është kry prej shenjëzimi i shtigjeve, gjitha ato prej bjeshkatarve tonë, prej klubeve tona, shoqatave tona. Ajo është një arritun e madhe. Një arritun e madhe tjetër është nga kryetari federatës tonë, onë nënshkru një marveshje për sigurim shëndetësor në rast aksidenteve për bjeshkatarët. Do më thonë, jemi federata e parë që kemi mri me kriju një marveshje tirë për sigurim në rast aksidenteve cilat ndodhim në bjeshkë.
E ky libër që po e mba në dorë, është sukses edhe i joti, edhe i Federatës e Bjeshkatarëve të Kosovës? Kjo është arritje e përbashkët e gjithëve që kanë punu në këtë libër, deri sa ka dalë në këtë format që është tani. Përkthimi është bo nga une edhe Abdurahim Abdushi, ajo është një alpinist i spikatur i cili jetan edhe punan edhe vepran në Gjermani. Po saher ka mundësi, kur vjen në vendlindje, merë pjesë edhe në aktivitetet që organizohen Kosovë. Jemi antarë me të drejtat plota i Unionit Botënor të Bjeshkatarisë. Edhe në një nga konferencat vjetore që marim pjesë shpeshere edhe na si federatë, e kemi pa që është ky libër edhe mund ta kemi drejtën e përkthimit, e kemi kërku, na e kanë leju drejtën e përkthimit. Mbase koha që ke kaluar duke përkthyer këtë libër dhe ka falur shumë knatësi. Knatësia është e pa fund prej falënderimit të bjeshkatarëve, gjithë atyre të cilët e kanë marrë këtë libër. Edhe kanë pasë sa i rëndësishëm është, se është një libër shumë i rëndësishëm për situatat ndryshme në cilat mund gjindet si cili, jo vetëm bjeshkatar, po si cili që del në natyr, mund gjindet në situata ndoshtat pakëndshme, po edhe janë regula ose këshilat shumë ta se si cilemi në natyr, në këtë pjesën e përgjithshme. Nuk është domosdoshmërisht që këtë libër ta lexojnë bjeshkatarët ose alpinistët. Jo. Edhe ne që mund të ecim rraf. E përshkruan kategorinë e shtigjeve ose përshkruan motin në bazë të rreve, edhe ti tash e sheh a të pret një ditë e mirë apo të pret një shtrëngat, a me vazhdu ecjen, kur bëhet një ecje e rrezikshme për shkak që duhet mund ndërpre, kur ato janë këshilla edhe për udhëhecit, të cilët i udhëheqin grupet më të mëdha, po edhe këshill për secilin individualisht. Si ta mbrojmë masanej natyrën, ka situata të cilat janë të spjeguar shumë mirë se si të menaxhohen në raste të ndryshme. Është për shembull si të orientohemi në natyrë, si të jepet ndihma parë, në kushte për shembull kur edhe s'kemi mjetet e nevojshme, si duhet veprohet në rast një lëndimi, ka shumë gjana praktike. Në planet tona është edhe hapja e shkollës bjeshkatare, kështu që ky është si një libër bazë edhe për atë shkollë, për shkollë bjeshkatare. Nga kapitulli sa përmban ky libër, cili mendon se është më i domosdoshmi? Si ma kapitulli përgjithshëm është për shembull një urit themelore, e cili ka një urit përgjithshme për gjithë. E masa ne i vinë këto ma specifike, bishkataria, kacavarja dhe alpinizmi, me të cilat masa ne i mirën ata që janë ma profesionist, alpinistat ose bishkatarët që mirën me ngjitje ma sfiduse, ma ekstreme. Kurse kjo pjesa një urit themelore, ka një urit ma të përgjithshme cilat mund t'ju shërbejnë gjithve. Të ardhonat e librit gjitha shkojnë në llogaritë të federatës edhe shfrytëzohen për nevojat të federatës edhe të aktiviteteve tona. Për ndryshe, mos harroj me thonë se financimin e ka mundësu Ministria për Kulturë, Rini dhe Sport. Sigurisht se gjithmonë ecja në natyrë t'jep kënaqësi të veçanta dhe gjithmonë kënaqësi të reja. Gjithmonë është lumturi kur e mrin një majë të caktuar. Po cila nga bjeshkët të ka sfiduar më shumë? Ndër ecjet që më ka sfiduar më shumë, mund të them se ka qenë maja e Jezerës. Herën e parë kur kom tentu me ngjit atë majë, kom qenë fillim të ecjeve të mia edhe në një farë mënyrë e pa përgatitur. Ishtë ku më thonë, a mu jone me bo? Po, mund është ti me bo këtë maje. Edhe në maje, kur kum pa një pjesë që është pak ma sfiduse, aty ku më thonë, jo stop, që tu nuk muj ma. Plus, në qatë ko, ka pas ndodhë që urzu një alpinisti Slovenisë, po fatë mirësisht pa pasoja, se është një pjesë shumë e rezikshme. Edhe gjatë qasojt njëtës ecje, gjatë këthimit, ka ra një mjegull shumë e dendun, që ki mujt asë një hap dë vetëm me bo, se nuk i ditë ku po shkelë, a bjen gremina, apo ku bjen, edhe është dashtë me pushu njëtin vend mundalë, deri sa ka kalu mjegula, e cila për fat nuk ka zgjatë shumë, më thonë që ajo ka qenë svidë. Pra veç bjeshkëve të Kosovës, ti ke përshkruar edhe bjeshkët jashtë saj? Te Ararati,
ajo ka qenë një sfidë për mu, se edhe unë e menjerë pata atë reakcionin e mungesës oksigenit, i cilë është për cilë me gjatë gjithë kohës, me vjelje, me mundim. Ajo ka po flasë për nalësin mbi 4200 metra. Edhe kur kom rrinë nalësin 4800 metra, ka orë një moment kur ju thu shoqnis, lemni, po du me flejtë. Aty ajo në bjeshkatari njifët si vdekje e bardë ose vdekje e qetë. Po kush ta prishi këtë gjumë? Shoqnia nuk më lënë të flej, po asë nuk më linin vetë. Ajo ka qenë, do më thonë, një përjetim pak ma Iran, për ndryshe ka sfida kur lagësht, nëzeshiu, lagësht që thojnë dherin palës, ose dush me hinë lëmë komplet me dherin gju, po ato kalojnë. Kur nuk jënë fëtu prish atyne, janë pjesë e rrugëtimit. Në gjithja ma e nalë që kom bo, është deri që atë nivel që thash jëmë detyru me u këthy, ka qenë 4800 metra, për ndryshe maja Araratit është 5130 metra e lartë, të për pak. Mirë po, ma mirë është në një moment caktum të ndalash, se me përsërit mund është gjithmonë. Mirë po nëse ndodhë një diqka që të kushtan me jetë, atërës mund të apërse së shkorë. Si cila punë që bëhet, du të mu bëhe me dashuri. Edhe profesioni, edhe që kjo dalja natyrë, edhe që kjo bisedë që bëhet, po e zojmë me ty konkretisht tash, edhe gjithë shka du të mu bëhe me dashuri. Atërë që farë thua ti, të pimë nga një kafe, apo të bëjmë edhe një gjiro e pas ta e të shkosh në ordinatën të ndërë? Mujmë, edhe me pika i kafe, kemi ku. Edhe të vazhdojmë, atër vazhdojmë nisim. Asanej me pacientët. Atërë nisim. E sikur bishkatarët janë të prirur të bëjnë punë humanitare. Kjo, tash ku jemi, është ordinanca ime private, ku e kalaj pjesën e dytë të ditës së punës, ditëve të punës. Për arsye se në vikend nuk punoj. E kam pushim për u marrë me aktivitete, rregulla ku pas gjithmonë shtunë dille, se para dreke punoj në institucion publik që është qendra klinike stomatologjike, kurse prej orës 4 pas dite punoj në ordinancën time private. Doktoresh, pjesën e parë të ditës e nis në qendrën klinike stomatologjike. Dhe pjesën tjetër pra the që e kalon këtu. Ku ndihesh më mirë? Atje ka më shumë pacienta, këtu më pak. Ku është atmosfera punës më e mirë për ty? Unë jam mësuar me atë punën kolektive edhe zakonisht bashkëpunoj edhe këtu bashkëpunoj shumë me kolegë, se në klinik natyrisht luksi pacientëve është shumë më i madh. Edhe këtu nuk mungojnë, edhe këtu ka numër të madh pacientëve, po këtu megjithatë i menagjaj në njërë që më smu bo ma të i përse dy pacientë për shambull një të në ku, po ashtu edhe në pritore, në qenë se kjo hapsin është ma e vogël se sa ajo në spital. Doktoresh, pra në park biseduam për këtë liber, ndërsa unë shofë që ke edhe një liber tjetër, ke një liber që ka të bëj me profesionin tuaj. Liberi për këthyme edhe kë, është për këthy prej kroatishtes, autori është stomatolog kroat me cilin kom pas nderin me u taku në një nga kongreset në cilat marrin pjesë në si stomatolog. Në atë ko e pat botu librin e vetë original edhe mu më ka pas pëlqy shumë sepse njëtat metodat punës, njëtën shkollë si që quajmë na e aplikonim edhe na me studentët tonë. Kështu që kom pas njësë ma shumë për nevoja studentve me përkëthy veç një pjesë të parë që ju nevojite atyne edhe gradualisht të e pa interesimin e madhë tyne, i kom hy e kom përkëthy krejt librin,
Kjo është vetëm një pjesë e asaj të cilën studentët mund ta përdorin. Si jam më vetë, jemi duke përkthyer edhe pjesën e protezave parciale, edhe me këtë kompletohet programi mësimor i vitit 4 të studimeve, se studentët e vitit 4 e kanë këtë protetikën mobile që ka të bëjë me protezat totale dhe parciale, por shpresoj shumë që deri në fund të vitit ta qesim dritë edhe librin tjetër protezat parciale. Doktoresh, sikur ata që duan natyrën janë të prirur të bëjnë edhe punë vullnetare, kështu sikur se ju që keni përkthyer këta dy libra. Knasia ime më e madhe është që studentët më falenderojnë çdo ditë, studentët, specializantët, sepse s'ka shumë është në shërbim se s'ka pas literaturë shqip. Kemi diçka literaturë ndoshta prej Shqipnis, po varet tash prej tirmave, prej përkthimeve, disa jonë që nuk përshtaten me tirma tona, ndoshta një tardhë metafor do t'i unifikojmë edhe këto tirma, po kjo është një libër shumë praktik dhe shumë i përshtatshëm për nivelin e studentëve tanë, po edhe për punën cilën e kryjmë na si shkollë, rutinën e shkollës që na e aplikojmë në qendër klinike, po edhe me studentë. Doktoresh, sikur të dyja librat i ke përkthyer njëkohësisht, ka qenë vështirë për ty? Kur kam punu për librin profesional, në atë periudhë e kemi pas formuar edhe komisionin për përkthimin e këtij librit për bjeshkatarinë. Më ka rrit të njëjtën kohë me të dyjat me punu, edhe ka qenë, mund të them, një ngarkesë shumë e madhe, ka ndodhur ka pas net që s'kom flaj deri në mëngjes hiç kur kanë qenë disa afate, jo pse kanë qenë detyru me ato afate, po na vetë i kemi caktu në njërë që me funksionu ma mirë, edhe për mi u përmbajt, për shamu një afati me përfundu një kapitull ose një pjesë, ka ndodhë që s'kom plajt deri në mëngjes, veç për me kry detyrën si detyrë. Doktoresh, jenë një stomatologe, një bjeshkatare dhe një nëne përkushtuar. Mund, si po mund t'ja dalësh për të gjitha këto? Si po e ndonë kohën? Përparësia ime është se fëmit janë rritë, kështu që ata tash veç që janë të pavarur, e kanë jetën e vetë, po nonën tjetëri kam edhe dy prindë, e një pjesë të kohës kam që fëmija u kushtu edhe atyne, kështu që po ndohëm me balancu atë kohën ti me të lirë, edhe me fëmi, edhe me prindë. Doktoresh, në base edhe pacientët janë ata që përmbushin ditën të ndë, por edhe jetën të ndë? Natyrisht se një dashurie posaçme është edhe ndaj profesionit, edhe pse është profesion mjaft i lodhshëm, për mund ndërlidh me mesazh çikat tona alpiniste, po them kosovarçe çikat, utën, arinetën, mrikën, po në veçanti mrikën, e cila ka mri 7 majat e 7 kontinenteve ende pa i mbush 18 vjet, edhe ka hyrë libër të Guinnessit. Uta gjithashtu i ka synim 14 majat më të larta në botë që janë mbi 8000 metrëshe. E kështu që tu nisë edhe pe tyne, ajo motoja ime që e përcjelli është gjithmonë mos ngurani kur ose mos u ndalni, të bani ato gjanat cilat ju përmbushin edhe cilat ju krijojnë knaqësi. E këtë libër të mrekullueshëm kam fatin ta kem edhe unë e që e kam dhurat nga Teuta Bicaj. Dërsa këtu jemi në fund të këtij programi, faleminderit shumë që na ndoqët edhe sot dhe takohemi herave të tjera. Mirëmbeçi miq.